Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në këtë hapësirë informative këtu në News24, ju njoh fillimisht me zhvillimet kryesore deri në këtë moment të ditës. Roja bregdetare shpëtoi mbrëm 18 klandestin kurd në Divjak pasi drejtuesi i skafit lëshoi sinjalin SOS për shkak të detit të trazuar. Mes të shpëtuarve kishte edhe fëmijë. Një vit pas ngjarjes së rëndë në Kavaj, gjykata dënoi me burg 7 adoleshentët që abuzuan seksualisht në grup me adoleshenten, duke e filmuar aktin për t'i bërë presion asaj, ndërsa vijon procesi për protagonistin kryesor. Taulant Balla hedh poshtë çdo mundësi për zgjedhje të parakoshme politike, duke i cilësuar pretendimet e Bashës si fantazi për të mbajtur me oksigjen opozitën jashtë parlamentit. Çlirim gjata tha se reforma zgjedhore do t'i hap rrugën zgjedhjeve të parakoshme. Nga sot, Britania e Madhe nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian. Të shumt ishin qytetarët britanik që kishin dalë për të festuar, ndërsa kryeministri Johnson bëri thirrje që të gjithë ta shfrytëzojnë mundësinë që po u jepet. 259 persona kanë humbur jetën nga koronavirusi në Kinë, ndërsa numri të infektuarve është rritur në 11.791. Ndërkohë, Ministria e Jashtme njofton se është evakuar studente shqiptare që kishte mbetur e izoluar në Wuhan. Në Greqi janë shtuar të sëmurët me gripin sezonal, i cili ka shkaktuar edhe 21 viktima. Në shumë zona janë mbyllur edhe shkollat, ndërsa autoritetet bëjnë thirrje për vaksinim. Vjojmë tani më gjërësisht 18 klandestin janë shpëtuar mëngjesin e sotëm, të cilët rrezikuan të mbyteshin teksa po transportoheshin me skaf drejt Italisë. Do të kem tani një komunikim me kolegen Klodiana Xhiaj për të mësuar më shumë lidhje me detajet e këtij operacioni shpëtimi. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Edvin, janë 18 emigrantë klandestin me shtetësi iraken, iranian e nga Kurdistani, të cilët janë shpëtuar nga mbytja në një operacion të zhvilluar nga Guardia di Finanza dhe Roja Bregdetare Shqiptare në orët e para të mëngjesit të sotëm. Në orën 11:40, vetëm pak minuta para mesat të skafi, i cili drejtoi nga një vlonjak, konkretisht identifikuar si Roland Cenko, ndaluar nga policia, 18 milje larg nga kepi Felitës ka dhënë alarmin SOS se skafi me të cilin udhëtonte ai së bashku me klandestinët e huaj kishte pësuar defekt dhe fuste ujë, duke rrezikuar të gjithë të 19 personat që gjendeshin në bord. Skafi është ndihmuar nga një anije peshkimi, e cila ka qenë në zonë deri në momentin që në vendngjarje kanë mbërritur anijet e Guardia di Finanzës dhe të Rojës Bregdetare të nisura nga porti i Durrësit. 2 anije të tilla janë nisur nga Guardia di Finanza dhe Roja Bregdetare, të cilët kanë marrë pjesë në operacionin e kërkim shpëtimit, që u mbyll me sukses rreth orës 4:30 të mëngjesit të sotëm. Sipas kapitanerisë së portit të Durrësit, por policisë dhe QNOD-s, të cilat kanë bashkëpunuar gjatë mbrëmjes së shkuar, në skaf ishin 5 gra, 12 burra dhe një fëmijë, të cilët u transportuan në gjendje të mirë shëndetësore në portin e Durrësit. Emigrantët po merren në pyetje nga policia e Durrësit, e cila në këtë mënyrë ka bërë vedije se tashmë të gjithë trafikantët e qenieve njerëzore po i gjejnë në rrugë të reja nëpërmjet detit Adriatik, pasi ata marrin njerëzit të cilët janë në nevojë nga vendet në konflikt, duke i çuar në Itali. E konkretisht, skafi i mbrëmshëm kishte si qëllim rrugën nga Shqipëria drejt Italisë. Pritet që nga marrja në pyetje e skafistit vlonjak, i cili ne tashmë kemi identifikuar, fotografia e tij është bërë publike në media, por edhe nga marrja në pyetje e emigrantëve të cilët vinë nga vende në konflikt, të hitet dritë edhe mbi rrugën që ndiqet nga ana e trafikantëve të qenieve njerëzore, të cilët përfitojnë mijëra euro nëpërmjet këtij trafiku, duke çuar njerëz nga Shqipëria, nga deri Adriatik drejt Italisë. Edvin. Kloda, ka informacione saktësisht se nga ku ishte nisur skafi dhe nëse bëhet fjalë për një grup të mirëfillt të strukturuar të trafikut të klandestinëve, pasi është arrestuar skafisti, më the, po a ka persona të tjerë që mund të jenë të përfshirë në këtë trafik të klandestinëve nga Shqipëria në drejtim të shteteve të Bashkimit Evropian, konkretisht Italisë në këtë rast? Tani, momentalisht policia e Durrësit nuk ka dhënë akoma asnjë njoftim zyrtar në lidhje me operacionin që është zhvilluar mbrëm në Adriatik, në afërsitë të shkumbinit. Pritet që
ketë një informacion zyrtar nga ana e policisë, por paraprakisht vetëm me dije se gomoni ose skafi, i cili kishte destinacion portet italiane, është nisur nga brigjet shqiptare dhe se shtetasit emigrantë klandestin të huaj ishin futur më herët në vendin tonë. Dhe dyshohet se janë në brigjet e shkumbinit janë embarkuar në këtë skaf dhe më pas drejt rreth orës 11:23 të mbrëmjes së shkuar janë nisur drejt Italisë. Gjithsesi, nuk mund të them nëse është grupi strukturuar pra aq kohë sa policia ende nuk ka dalë me një deklaratë për shtypje dhe nuk ka hedhur drejt mbi operacionin e zhvilluar mbrëmjen e shkuar. Mirë Klot, në momentin e parë që të kesh informacione të tjera kërkoje sërish linjë. Faleminderit juve. Do të vijojmë me të tjera informacione. Gjykata e Durrësit cilsoi fajtor dhe dënoi me burg 6 të miturit që abuzuan seksualisht me një 13 vjeçare në Kavaj, të cilën e shantazhonin me një video që i kishte bërë ishi dashuri. LM u dënua me 6 vjet e 8 muaj burgim, EM do të vuaj 5 vite burgim, EM 3 vjet e 4 muaj. 4 të miturit e tjerë u dënuan me nga 3 vite burgim secili. Ishi dashur i vajzës po gjykohet në një proces më vete. Ai e ka kundërshtuar akuzën, por prokuroria thot se ai bëri një video intime me vajzën dhe përmes kërcënimit e detyronte atë të kryente marrëdhënie seksuale kundrejt pagesës me qëllim për të siguruar parat për blerjen e një PlayStation. Sekretari i përgjithshëm socialist Auland Balla hedh poshtë çdo mundësi për zgjedhje të parakoshme. Në përgjigje të kryedemokratit Lulzim Basha, numri 2 i Partisë Socialiste thekson se i vetmi dialog mes palëve është ai mbi reformën zgjedhore. Nga ana tjetër, sekretari i çështjeve ligjore në Partinë Demokratike Çlirim Gjata tha se reforma zgjedhore do t'i hapë rrugën zgjedhjeve të parakoshme. Auland Balla rrezon pretendimet e kryedemokratit Lulzim Basha për ekzistencën e një pakti për zgjedhje të parakoshme në vend. Numri 2 i Partisë Socialiste nuk heziton të shpotis kundërshtarin politik, duke folur për fantazi të këtij të fundit. Nga Lulzim Basha dhe Aleanca jashtëparlamentare mirëpritet çdo kontribut me ide për depolitizimin e administratës zgjedhore dhe për çdo rekomandim tjetër. Idet jashtë kësaj kornize kryetari i PD-s mund të diskutojë dhe konfirmojë jashtë parlamentit me aleancën e tij, por jo me Partinë Socialiste. Ndërkohë i kujtojmë Lulzim Bashës se kodi zgjedhor miratohet me 84 vota, që Partia Socialiste nuk i ka. Prandaj ai bën mirë të mos i fyejë e ofendojë deputetët që janë në kuvent me firmën e tij dhe të paraardhësit të Monika Kurremadhit, sepse jo për gjë, por nesër do të duhet edhe vota e tyre për të mbështetur dhe konfirmuar rezultatet e dialogut që po zhvillojmë dhe Lulzim Basha bën mirë të mos i provokojë në dëm të reformës. I vetmi dialog që ka nisur mes palëve është ai për reformën zgjedhore, thot Balla. E për këtë, çdo kontribut i Partisë Demokratike dhe opozitës së bashkuar është i mirëpritur. Qartësim, Lulzim Basha pas ka konfirmuar marrëveshje për zgjedhje të parakoshme, mbase kjo i vlen si një fantazi e re për të mbajtur ca muaj të tjerë me oksigjen, si motrën dhe si vëllezërit e aleancës jashtëparlamentare, dhe e mirë kuptojmë, por zgjedhjet e parakoshme nuk janë temë dialogut me atë aleancë, domethënë as me Lulzim Bashën. Pas qëndrimit të zyrtarit të lartë socialist, reagoi sekretari për çështjet ligjore i Partisë Demokratike Çlirim Gjata, sipas të cilit reforma elektorale është një hap i rëndësishëm për zgjedhjet e ardhshme në Shqipëri. Hapi i parë për garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ndërkohë hapi i dytë sipas Gjatës është qeveria tranzitore para çdo palë zgjedhjesh dhe padyshim dëshkimi i atyre që janë kapur duke bler vota. Zbardhen detajet të paketës ligjore anti-KÇK, qëllimi i të cilit është forcimi luftës kundër krimit organizuar. Akti normativ saktëson se subjektet për ndjekjes ligjore, pjesëtarët e botës së krimit të organizuar dhe pjesë e organizatave terroriste, pasuritë e cilave do të konfiskohen. Për zbatimin e kësaj pakete do të ngrihet Komiteti Kombëtar i Koordinimit për parandalimin dhe luftën kundër krimit të organizuar. Akti normativ i miratuar në mbledhjen e qeverisë këtë të premte ka për qëllim ndërhyrjen emergjente me karakter të përkohshëm në luftën kundër krimit të organizuar. Subjektet e aktit normativ, paketës anti-KÇK, që hyjnë në fuqi menjëherë, janë persona të dënuar me vendim të formës së prerë, brenda ose jashtë vendit për krim të organizuar, grup të strukturuar kriminal dhe për pjesëmarrje në organizata terroriste. Sipas aktit, policia e shtetit mund të vërë në sekuestro pasurinë në raste emergjente dhe kur ka dyshime të arsyeshme për burimin e tyre.
Në rastet e nevojës dhe të urgjencës, kur ka informaciona apo dyshime të arsyeshme të bazuara se pasuritë e subjekteve të parashikuara me nenin 16 të këtij akti, pavarësisht nëse zotërohen apo janë në përdorim apo posedim në mënyrë të drejtpërdrejtë, ose të torthorët prej tyre janë të siguruar në mënyrë të pajustifikuar në raport me nivelin e të ardhurave apo fitimeve nga veprimtari të ligjshme të deklaruara sipas përcaktimeve të legjislacionit në fuqi, si dhe kur pasuria ka rrezik të tjetërsohet, të asgjësohet, të dëmtohet, të transferohet, të transportohet, apo në çdo rast tjetër që dyshohet se mund të rrezikohet zbatimi i një mase të mundshme sekuestroje, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit urdhëron vendosjen e masës së sekuestros. Zbatimi i paketës anti-KÇK vjen përmes Komitetit Kombëtar të Koordinimit për parandalimin dhe luftën kundër krimit të organizuar. Kjo strukturë drejtohet nga Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj dhe ka antar Ministrin e Drejtësisë, të Financave, kryeprokurorin, drejtuesin e SPAK, kreun e SHish, drejtorin e përgjithshëm të Policisë së Shtetit, drejtuesin e DPP-s dhe drejtorin e Qendrës së Koordinimit kundër ekstremizmit të dhunshëm, ndërkohë që janë struktura të tjera që veprojnë në terren. Për efekt të zbatimit të këtij akti normativ në drejtorinë e përgjithshme të Policisë së Shtetit ngrihet një strukturë e posaçme e quajtur Operacioni Forca e Ligjit. OFL-ja së bashku me drejtorinë e antiterrorit janë strukturat përgjegjëse të Policisë së Shtetit për zbatimin e dispozitave të këtij akti normativ. Akti nënvizon se Policia e Shtetit nuk ka të drejtë të përgjojë. Sipas paketës, vetëm në raste urgjente policia kërkon tabulatet e telefonave. Akti normativ përcakton se pasuritë e konfiskuara me vendim gjykate kalojnë në pronësi të shtetit, ndërkohë që saktësohet se subjektet e këtij akti normativ, ndaj të cilëve është vendosur një masë parandaluese, kanë detyrim të deklarojnë pasurinë e tyre. Ambasada amerikane dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri nuk kanë dhënë një vlerësim sa i përket paketës religjore të ashtu quajtur anti-KÇK të miratuar këtë të premte, bën të ditur zëri Amerikës. Nuk kemi pasur mundësi ta studiojmë variantin më të fundit të legjislacionit anti-KÇK. Presim që të kuptojmë detajet e vlerësojmë shprehjen nga kryeministri të vendosmërisë dhe vullnetit politik për të luftuar murtajen e krimit të organizuar, ka bërë të ditur një zëdhënës i ambasadës amerikane në Tiranë. Edhe zyra e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë duket se nuk është e informuar për paketën ligjore të miratuar këtë të premte. Përfaqësia e Bashkimit Evropian i tha zërit të Amerikës se delegacioni i Bashkimit Evropian nuk e ka parë aktin normativ të miratuar këtë të premte dhe nuk mund të bëjë komente në këtë moment. Nga sot, Britania e Madhe nuk është më pjesë e Bashkimit Evropian. Brexit hyri në fuqi në një shkurt, duke lënë Bashkimin Evropian me 27 antar. Të shumt ishin qytetarët britanik që dolën për të festuar largimin e vendit nga Unioni, ndërsa kryeministri Boris Johnson bëri thirrje që të gjithë ta shfrytëzojnë këtë mundësi që po u jepet. Ky është flamuri i Britanisë së Madhe, i cili mëngjesin e sotëm u hoq nga institucionet kryesore të Bashkimit Evropian. Pasi u palos, flamuri britanik u nxor jashtë ndërtesës Europa të Këshillit të BE-s. Në mesnatë, Brexit hyri në fuqi, duke i dhënë fund antarësisë 47 vjeçare në bllokun evropian dhe duke lënë atë me 27 antar. Mbështetësit e Brexit e kanë konsideruar këtë ngjarje si fitore, si ditë të pavarësisë dhe nisje të një epoke të re për shtetin e tyre. Disa prej tyre janë dëgjuar duke kënduar Zot ruaje mbretreshën, ndërsa të tjerë janë përqafuar në dritën e fishek zjarreve. Mbështetësit e Brexit kanë festuar në orët e para të së shtunës, para sheshit të parlamentit. Në një mesazh të publikuar në rrjetet sociale, kryeministri britanik Boris Johnson deklaroi se sonte jemi larguar nga BE-ja, një pikëthese e jashtëzakonshme në jetën e këtij vendi, dhe të bashkohemi tani për të shfrytëzuar sa më shumë nga të gjitha mundësitë që Brexit do të sjellë dhe le ta lëshojmë potencialin e të gjithë Britanisë së Madhe. Britania tani e tutje do të konsiderohet nga Bashkimi Evropian si shteti i tretë dhe përfaqësimi i saj përhershëm në këtë bllok do shndërrohet në mision të jashtëm. Pas largimit, Mbretëria e Bashkuar do të hyjë në një periudhë tranzitore 11 mujore në të cilën do të zbatojë rregullat e bllokut evropian, por nuk do të përfaqësohet në institucionet e tij. Kjo periudhë pritet të zgjasë deri më 31 dhjetor të këtij viti.
Ka shkuar në 259 numri personave që kanë humbur jetën nga koronavirusi në Kinë, ndërkohë numri të infektuarve është rritur në 11.791. Organizata Botërore e Shëndetësisë i bëri thirrje vendeve që të marrin masa që virusi të mos përhapet më shumë. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka bërë thirrje qeverive në mbar botën që të përgatiten për shpërthime lokale të koronavirusit të ri në COV. Njoftimi sotëm vjen pasi Kina tha se numri viktimave nga virusi është rritur në 259. Kina ka raportuar po ashtu se janë 11.791 raste të konfirmuara me virusin e ri, duke u shndërruar në shpërthim më të madh se sa i virusit SARS në vitin 2002-2003. Një ditë më parë, OBSH shpalli emergjencë globale koronavirusin e ri. Kjo organizatë shpreu shqetësimin se disa raste të raportuara jashtë Kinës me këtë virus mund të paraqesin transmetim direkt nga njeriu te njeriu. Shtetet duhet të jenë të gatshme të kontrollojnë shpërthimet e virusit, tha drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Të paktën 25 vende kanë raportuar se kanë identifikuar raste të personave të prekur nga virusi i ri, ku kryesisht bëhet fjalë për persona që kanë udhëtuar nga Kina. Rastet më të reja janë zbuluar në Itali, Spanjë dhe Britania e Madhe. Ministria e Jashtme evakuon nga Wuhani studenten shqiptare. Studentja Silva Doçi mbeti e izoluar brenda ambienteve të kampusit universitar në këtë qytet pas masave të marra për izolimin e tij në 23 janar 2020. Në vijim të komunikimeve, pala turke u dakordsuaj që studentja Silva Doçi të udhtojë në avionin ambulant turk, i cili u nis sot drejt aeroportit ushtarak në Ankara. Studentja shqiptare Silva Doçi ka kryer të gjitha testet dhe ka dalë negative për virusin, por udhëtimi i gjatë në një avion me mbi 45 persona të tjerë të evakuar nga Wuhani e bën të detyrueshëm qëndrimin e saj në karantinë për 14 ditë para se të lëvizë lirisht. Gripi sezonal i tipit A merr përmasat e epidemisë në Greqi dhe shkakton viktima. Javën e fundit janë shënuar raste të shumta dhe shifrat janë në rritje të vazhdueshme. Gjatë kësaj jave, 1 në 10 pacient ka simptomat e gripit, 11% të vizitave në mjek apo klinika, 3% më shumë se fazën kulminante të vitit të kaluar. Nga tetori janë shënuar 100 raste të rënda, nga të cilët 88 pacient janë kuruar në reanimacion, 41 vetëm javën e kaluar. Nga këto raste kanë humbur jetën 21 pacient, 8 vetëm këtë javë. Organizata e Shëndetësisë Publike greke bën të ditur se 58% e rasteve të rënda nuk ishin vaksinuar kundër gripit sezonal të tipit A. Me urdhër të Ministrisë së Arsimit, sot janë mbyllur mjaft kopshtet e shkolla fillore në Athinë, Selanik, Kavala, Samos dhe në ishuj të tjerë për shkak të numrit të lartë të miturve të sëmur me grip. Autoritetet bëjnë thirrje për vaksinim sa më shpejt pasi epidemia sezonale në Greqi pritet të zgjasë deri në fund të muajit mars. Presidenti i Hyssenbelliu Group, zoti Irfan Hyssenbelliu, bëhet aksioner kryesor i Birrës Tirana. Zoti Hyssenbelliu shpreh se ëndra e tij për ta bërë Birrën e Tiranës një model dhe mbizotruese të tregut do të realizohet tani. Ai premtoi se verën e këtij viti kryeqyteti do të ketë festën e parë madhështore të Birrës Tirana. Birra Tirana bëhet pjesë e familjes së madhe Hyssenbelliu Group. Presidenti i grupit, zoti Irfan Hyssenbelliu, është tashmë aksioneri kryesor i Birrës Tirana, me kuotat më të mëdha të aksioneve. Ky është një rikthim pasi zoti Hyssenbelliu ka qenë iniciatori kryesor i bashkimit të 10 aksionerëve në vitin 2001, kur Birra Tirana u privatizua, kohë kur filloi edhe shkëlqimi i saj. Birra Tirana është kompania më e madhe e prodhimit dhe tregtimit të birrës në vendin tonë, dhe që prej vitit 1960 ajo është ikona e industrisë ushqimore dhe mbretëresha e kryeqytetit shqiptar. Pas vitit 2002, Birra Tirana nisi të eksportojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Angli, në Kosovë, Greqi dhe Zvicër, duke kapërcyer kufit shqiptar. Birra Tirana është padyshim lider në treg. E ardhmja me shijen dhe identitetin e saj si kartë vizita e kryeqytetit është edhe më premtuese.
Zoti Hysen Belliu është rikthyer tek Birra Tirana me ide të qarta për t'i shtuar asaj shkëlqimin dhe suksesin. Në takimin me stafin drejtues dhe aksioner të tjerë, zoti Irfan Hysen Belliu paraqiti vizionin e tij për ardhmërinë e Birrës Tirana. Në çdo vend të botës, birra e kryeqytetit është birra më me suksesme. Dhe Birra Tirana do ketë një sukses, do të jetë model në të. Atë ndër që kisha, do ta realizojmë tani. Investimi I ri me ndërtimin e fabrikës së re që do të ketë teknologji edhe më moderne. Së bashku me restorantin do ta pasuroj historinë e Birrës Tirana. Do të bëhet një punë e madhe brenda këtij viti, gjithë rikonstruksionin e teknologjisë, po njëkohësisht dhe në përmirësimin akoma më shumë të cilësisë në një kohë shumë të shkurtër brenda një muaji. Përpjekja jonë do të jetë që ne të shkojmë mbi 60% tregut, dhe kjo është e sigurt. Kryeqyteti në muajin korrik do të ketë për herë të parë festën e birrës. Qyteti I Tiranës do I kthen festën. Në muajin korrik do jetë festa e birrës në Tiranë. Do jetë nga festat më të mëdha. Kryeqyteti gjithmonë ka popullatën më të madhe, konsumin më të madh. Luan Bregasi, që deri më sot ka qenë drejtori I përgjithshëm I Birrës Tirana, u shpreh se zoti Hysen Belliu rikthehet në shtëpinë e tij me më shumë eksperiencë dhe me më shumë frym bashkëpunimi dhe solidariteti. Ardhe juaj sinqerisht na bën me besim plot për të ecur së bashku në një rrugë më të sigurt, më të mirë. Jam I bindur që me ardhjen tuaj të gjithë punëtorët dhe aksionerët do të përkthejnë me më shumë besim për të ardhmen e Birrës Tirana. Më shumë siguri, më shumë cilësi, më shumë sukses dhe më shumë konkurrencë. Kjo ngjarje e rëndësishme për Birrën Tirana u kremtua me një festë organizuar për stafin e fabrikës. Festës organizuar ju bashkua edhe zëvendës presidenti Hysen Belliu Group, zoti Fatmir Hysen Belliu. Agjencia ndërkombëtare e vlerësimit Standard & Poor's konfirmon për Shqipërinë vlerësimin B+, si edhe perspektivë të qëndrueshme. Raporti e vëtheksin në nevojën për kryerjen e reformave strukturore dhe tërheqjen e investimeve. Është kritike që reformat strukturore të përmirësojnë ambientin e biznesit dhe të tërheqin investimet e huaja në mënyrë që të rritet niveli I të ardhurave afër mesatares rajonale dhe evropiane, thot raporti. Vlerësimi B+ bazohet në pritshmëritë e Standard & Poor's për një rritje të qëndrueshme ekonomike gjatë periudhës afatmesme, vijimin e mbajtjes nën kontroll të deficitit buxhetor dhe uljes së borxhit publik. Agjencia pret një rritje të përkohshme të deficitit në vitin 2020 në nivelin 2.2% të prodhimit të brendshëm bruto, duke qenë se qeveria do të punojë për rindërtimin pas tërmetit dhe njëkohësisht duhet të vijojë me pastrimin e detyrimeve të prapambetura. Pritshmëritë e Standard & Poor's mbi zhvillimet e qëndrueshme të ekonomisë në periudhën afatmesme mbeten pozitive, duke vlerësuar reformat dhe menaxhimin e financave publike shqiptare, u shpreh ministreja e financave Anila Denaj. Një tjetër avion I shtohet flotës Air Albania. Ai do të quhet Naimi dhe vjen pas 2 avionëve të mëparshëm të quajtur Lazgushi dhe Migjeni. Këtë e ka bërë të ditur kreu I qeverisë Edi Rama, I cili tha se ashtu siç e kishte paralajmëruar dhe kishte marrë më pas shumë qeshje në nqeshje. Pak nga pak do ta mësojnë edhe në nqeshësit e përqeshësit se unë them atë që bëj dhe bëj atë që them. Rama paralajmëroi edhe një tjetër avion të cilin do ta quaj me emrin e Gjergj Fishtës. Tani po ju them, pas Naimit vjen Fishta dhe mirëpres me buzëqeshje çdo nënqeshje e përqeshje. Por Rama nuk ka harruar as premtimin për linjën direkte për në Amerikë, por kërkoi vetëm pak durim për arritjen e këtij qëllimi. Se mos thot ndonjëri që e kam harruar Nolin. Jo, gabon. Por Nolit I duhet zgjatja e pistës sepse do të bëj Amerikën. Prandaj më duhet ta mbyll me atë fjalën magjike që aq shumë inat e kanë shumë miq këtu. Durim.